Ma të gjithve mirë se erdhët në Radar, do të shojmë bashkë ngjarjet më të rëndësishme të ditës së sotme. Fillimisht do t'i mësojmë ato shkurt. Komiteti ekspertëve ka vendosur me detyrim vaksinimin për disa kategori mes tyre edhe punonjësit e administratës shtetërore. Në 4 janar do të kërkohet karta e vaksinimit ose prova e testit PCR negative në çdo 5 ditë. Kryeministri Rama ka deklaruar se ky vendim është i vlefshëm edhe për bizneset që kanë staf të pavaksinuar. Policia e Shkodrës ka shoqëruar sot dy persona, mes të cilve njëri, sipas burimeve, dyshohet që të jetë autori i vrasjes ish deputetit Pashko Ujka. 20 vjeçari është përmendur nga djali i viktimës për shkak të një konflikti që kanë pasur për një borxh të vjetër, ati janë gjetur në duar edhe mbetje të barutit. Spak ka kërkuar sot dënimin me 3 vite gjysëm burg për ish gjyqtare në krujës Enkeleda Hoxha, ajo në bashkëpunim edhe me persona të tjerë kishin ngritur një skem nëpërmjet rishfetit, lironin ose favorizonin të dënuar. Shumat që merrnin varionin nga 6 në 12.000 euro. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha nga parlamenti ka kërkuar sërish mazhorancën që të mbështesë vettingun në politikë. Ai ka akuzuar qeverinë se i ka dhënë mbështetje mafias së ndërtimit për kreun demokrat. Drejtësia ka dështuar të vendosë pashekurave bosët e këtij sektori, ndonse kullat vazhdojnë të ndërtohen në kryeqytet. Ministra e Kulturës nuk e ka mbajtur fjalën ndaj artistëve të cirkut, ende për ta nuk janë siguruar kushtet minimale pas nxjerrjes nga çadra në datën 20 tetor. Ata vazhdojnë të stërviten në një hapësirë të mbetur në administrim në kushte skandaloze, pa dhomaçveshje dhe pa tualeta. Lajmi më kryesor ditën e sotme është vendimi që ka marrë Komiteti Teknik i Ekspertëve për të bërë me detyrim vaksinimin për disa kategori, mes tyre edhe për punonjësit e administratës shtetërore. Në datën 4 janar do të kërkohet karta e vaksinimit ose prova e testit PCR që duhet të jetë negative çdo 5 ditë. Më herët kryeministri i vendit ka deklaruar se ky vendim do të jetë i vlefshëm edhe për të gjitha bizneset që kanë staf të pavaksinuar. Pas studentëve, mësuesve dhe pedagogëve, Komiteti Teknik i Ekspertëve shtoi kategoritë e personave që duhet të marrin vaksinën me detyrim. Komiteti ka marrë vendim që deri me datën 31 dhjetor, të gjithë punonjësit e administratës publike, punonjësit e supermarketeve dhe qendrave tregtare që nuk janë vaksinuar, duhet të vaksinohen. Pasi me datën 4 janar do të kërkohet karta e vaksinimit ose prova e testit PCR negativ. Masat e reja i paralajmëroi më herët vet kryeministri nga Air Albania. Ju them të gjithë atyre në radhë parë që janë nën punës këtij shteti që të vaksinohen, sepse mund të vi momenti që të ndalohen të shkojnë në punë pa pasur kartelën e vaksinimit online. Edhe që penët e disa bizneseve do të mbyllen nëse punonjësit nuk vaksinohen. Me hapësira ku bëhet pazar, hapësira të mbyllura, të vaksinohen, sepse mund të vi momenti nuk do lejohen të hynë në për merkato, në për dyqanet pa vaksinuar. Them të gjithë atyre që kanë dyqane të vaksinohen, sepse mund të vi momenti të mbyllet dyqanin që ose nuk janë të vaksinuar. Për frenimin e përhapjes së virusit, kryeministri nuk përjashtoi mundësinë e mbylljes së kufirit për ata që nuk janë vaksinuar. Mund të vi edhe vendimi që kush do të vi në Shqipëri, duhet të tregoj që është i vaksinuar dhe nuk do lejohen të hynë pa vaksinuar në Shqipëri. Kreu i qeverisë çeli fushatën e dozës së tretë të vaksinës në stadiumin Air Albania. Ju përgjigj në mënyrë shumë praktike skeptikve, që thonë se në vend të vaksinës, njerëzve u injektohet ujë. Këto do bëjmë tani, me gjithë thonë që jo po mos i ka me ujë, mos i ka e gjithë. Policia e Shkodrës ka shoqëruar në komisariat dy persona, mes të cilve ka edhe persona që janë të dyshuar për vrasjen e ish deputetit Pashko Ujka mbrëmjen e së hënës. Njëri prej tyre është 20 vjeç. Ky i fundit është denoncuar në polici nga djali i viktimës, i cili u ka thënë hetuesve se kanë pasur një konflikt për një çështje borxhi të vjetër. Të riut janë gjetur edhe mbetje baruti në duar, të cilat po analizohen nëse bëhet fjalë për autorin e kësaj ngjarje. Burime për ABC kanë treguar gjithashtu se vrasja e ish deputetit Pashko Ujka është kryer në një moment kur në
zonë nuk ka pasur drita. Kamerat e sigurisë kanë fiksuar dy persona me të zeza që esnin me shpejtësi, por grupi hetimor nuk është i sigurt nëse bëhet fjalë për autorët e këtij atentati. Sot SPAK ka kërkuar dënimin me 3 vite e gjysëm burg për gjyqtaren e Krujës, Enkeleda Hoxha, të arrestuar pa kohë më parë për korrupsion, për avokatin Aldo Tabaku që dyshohet se luan terrorin e sekserit në skemën që ishte ngritur mes gjyqtares së Krujës, prokuroria ka kërkuar dënimin me 4 vite burg. Prokuroria posaçme ka kërkuar dënimin me 5 vite burg për ish gjyqtaren e Krujës, Enkeleda Hoxha. Dhe nësa jo shpallet fajtore, do të vuaj 3 vite e 6 muaj burg, pasi procesin ndaj saj është zhvilluar me gjykim të shkurtuar. Për avokatin Aldo Tabaku, që dyshohet se kishte rolin e sekserit, prokuroria e kërkoi gjykatës dënimin me 4 vite burg. 3 vite heqje lirie u kërkua për kryesekretaren e gjykatës së Krujës, Emanuela Mallkuçi. Të tregta persona akuzohen se kanë ngritur një skem korruptive në gjykatën e Krujës, që në këmbim të shumave që varionin nga 6.000 deri në 12.000 euro, favorizonin ose lironin të dënuar. Për të pandehurit e tjerë, Bledare Sajmir Petani, Gentian Nezaj, Isuf Tanuzi, Altin Skëndaj, që akuzohen se kanë ndërhyrë për korruptimin e gjyqtares përmes vlerave monetare, është kërkuar dënimi me 2 vite heqje lirie. Për Gazmir Nezajn, organi akuzës i kërkoi gjykatës dënimin me 2 vite 6 muaj burg. Nëse gjykata i gjen fajtor këta persona, do të përfitojnë ulje të dënimit me 1/3, për shkak se ju është pranuar gjykimi i shkurtuar. Prokuroria posaçme ka dokumentuar një rast të korrupsionit nga kjo gjyqtare. Në përmjet përgjimeve telefonike dhe atyre ambientale, ku rezulton se bashkëpunonte me zyrtarët e tjerë, ndërsa hetimet nisën pas vrasjes e ekurambillës në Tiranë. Shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat ka vënë në pranga një pedagog në Akademinë e Sigurisë në Policinë e Shtetit, si dhe një inspektor të qarkullimit rrugor. Hetimet janë kryer nga SPAK-u dhe ka rezultuar se inspektori Dritan Lelaj ka paguar 4.000 euro për të marrë gradën nën komisar. Pedagogu i Akademisë së Sigurisë, kryekomisar Qetësor Gurra, u arrestua nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat, së bashku me punonjësin e policisë rrugore, Dritan Lelaj. Hetimet e kryera nga SPAK zbuluan se inspektori Lelaj, me detyrë trup shërbimi në njësin e autostradave në drejtorinë e qarkullimit rrugor, kishte paguar një shumë prej 4.000 eurosh që të merte gradën nën komisar. Ai akuzohet se ka përdorur dokumente të falsifikuara në procesin e provimit në Akademinë e Sigurisë, duke përfituar padrejtësisht pikë në kualifikimin përfundimtar. Si pas SPAK, parate ofruara nga Lelaj, dyshohet se janë kërkuar nga pedagogu Qetësor Gurraj, në mënyrë që të favorizon të atë gjatë procesit të testimit të zhvilluar më 27 tetor të këti viti. Por ende nuk është e qartë nëse kryekomisari ka marrë 4.000 eurot. Ndaj të dy këtyre personave, gjykata e posaçme me kërkes të SPAK ka caktuar masat e sigurisë arrest në burg. Ndaj tyre është ngritur akuza ushtrimit të ndikimit të paligjshëm nga persona që ushtrojnë funksione publike, si dhe falsifikimit të dokumentave. Kemi kaluar me njërë të këzhvillimet politike, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka kërkuar sot në parlament sërish mazhorancës që të mbështes vetingun në politik. A i ka akuzuar qeverin se i ka dhenë mbështetje mafja së ndërtimi, duke kujtuar edhe përgjimet antimafjas italianet publikuara pa kohë më parë. Për Bashën, drejtësia ka dështuar që të vendos pasekurave bosat e këti sektori, ndonë se provat dhe kulat vjojnë të ndërtohen çdo ditë në kryeqytet. Lulzim Basha shfrytëzoi ligjin për pastrimin dhe parandalimin e parave në parlament, për t'i kujtuar shqiptarve se mafia e ndërtimit përmes mbështetjes së qeverisë po pastron miliarda euro në kryeqytet. A mund t'jen këta që jo më pak se 2 javë përpara dolën prap në përgjimet prap të antimafias italiane. Këtë herë me një tjetër organizatë mafioze po kaq të rrezikshme siç është Ndrangheta. Cosa Nostra. Si garantët e një operacionit pastrimit parave për cilën merrej si i mirë qenë bashkëpunimi i zëvëndës kryeministrit dhe drejtuesit të drejtorisë pastrimit parave, autor të iniciativave parandaluse apo ndashkuese. Gishtin e drejtoi tek drejtësia, e cila si pas kreut të opozitës, ka mbyllur sytë për para kullave dhe mafjes së ndërtimit.
Fundi kësaj omertaje e përsëris dhe do ta përsëris derisa spak qelim kuqit t'i dalin përsëmbari kicat, pret që drejtësia të mos fshihet pas gishtit, por të hap syt e të veproj sipas ligjit. Nuk është e vështirë. Mjafton ndiqni parat zotrin spakut, mjafton një xhiro në këmbë Tiranë, zbrisni nga makinat tuaja të blinduara, të ngrini kokën lart e teksa ju merren mend nga katet që mezi numrohen me syt lirë, ti shtroni vetes tuaj, pyetjet që çdo qytetar i këtij vendi i bën vetes, ku sheh që kullat mbin si këpurdat pas shiut të parave të pista. Sfidoj dhe njëherë shumicën që të guxoj dhe të votoj vettingu në politikë, si hapin e parë të luftës kundër pastrimit të parave. Për përballjen me këtë gangren të rënd, ka një rrugë, ka një zgjidhje, ka një piknisje, pranoni, për veten tuaj, atë që kërkoni të bëni të detyrueshëm për noterët, që keni sjellë si propozim kuadër të luftës kundër pastrimit parave, pranoni vettingun për politikanët. Amendamenti i Partisë Demokratike për vettingun në politikë vijon të diskutohet në kuvend, bashkë me amendamentet të tjera për ndryshimet kushtetuese. Pastrimi i parave ka qenë sot një nga argumentat në parlament, në fakt ka qenë një propozim ose reflektimi propozimeve të bëra nga Manej Val për të regulluar apo për të ristrukturuar ligjin për pastrimin e parave që ka shkaktuar edhe gjithë këtë debat mes palëve politike. Por çështja e pastrimit parave dhe lufta për të zbardhur gjithmonë trafikun apo pastrimin e parave ka qenë argument i rëndësishëm dhe kryesor që gjithmonë politika e ka përdorur për të bërë akuzat ndërsjellta. Sot Partia Demokratike ka vënë theksin tek mafia e ndërtimit, siç e ka quajtur kryetari i kësaj partie zoti Lulzim Basha, si ajo që kryeson pastrimin e parave në vendin tonë. Vazhdon akoma të mbetet e paqartë pse në çfarë pozicioni renditemi ne, të paktën krahasuar me vendet e tjera në luftën për pastrimin e parave dhe cilët janë sektorët më problematik. Sigurisht çfarë parashikon ligji dhe a mund të përmirësohet ligji me gjitha këto amendime apo këto shtesa që janë miratuar sot në parlament? Për këtë do të flas me zotin Arjan Dyrmishi që është ekspert sigurie. Mirëmbrëma zoti Dyrmishi. Mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Dua të përmend disa detaje që janë miratuar sot në parlament, të propozuara nga Manej Val si shtesa në ligj, detyrojnë deklarimin e të gjithë aksionerëve që të shmangen nga offshore-et, detyrojnë familjarët e personave të lidhur me krimin që të deklarojnë pasurinë e tyre, një rreth i caktuar familjar, detyrimin e të gjithë aksionerëve që të shmangin pikërisht këto pagesat apo qarkullimin e parave në offshore, sigurisht ka disa ndryshime që parashikohen në draft, që janë vigjilenca e zgjeruar tek personat e ekspozuar politikisht deri në vëzhgim të antarëve në certifikatën familjare të prindërve të bashkëpunëtorëve e të tjera ndryshime. Nuk e di sa i keni ndjekur, por gjithsesi ju e keni ndjekur gjatë gjithë kohës luftën e Shqipërisë, të organeve ligjvënëse për pastrimin e parave, her pasere edhe e raporte ndërkombëtare që e cilësojnë Shqipërinë në renditjen krahasuar me vendet e tjera për pastrimin e parave. Si jemi ne sot në luftën për pastrimin e parave? Kemi bërë hapa përpara? Po aktualisht janë ndodhet në listën gri të financiare ndërkombëtare. Dhe e që prej kurtit të vitit 2020. Dhe faktikisht, këto iniciativa ligjore të ndërmarra nga qeveria janë në reagim të përmbushjes së rekomandimeve të lëna nga Manej Val, i cili faktikisht zbaton ose monitoron zbatimin e rekomandimeve të task forces financiare, që janë rreth 40 rekomandime. Dhe një pjesë e këtyre rekomandimeve, se faktikisht në mënyrë të tillë që vendi është përgatitur për të përballuar për paspasimin e parave, sepse duhet të thënë që asnjë vend nuk është, si thua, i mbrojtur tërësisht nga rreziku i pasimit të parave, do duhet që të plotësojë të gjitha këto rekomandime. Si thash, që prej vitit 2020, pra prej vitit kaluar, prej shkurtit, Shqipëria ka rënë sepse ka disa mungesa strategjike dhe disa nga amendimet që u parashtruan dhe miratuan sot kanë të bëjnë me, si thuash, normimin e aktivitetit të disa profesioneve
të cilat janë konsideruar si me risk përsa i përket pasimit parave, si që janë profesionet e lira të noterve, konsideruar të tila të avokatve, të agjensive ose të atyre që quen agent faktikisht imobiliare e tjere tjere, sepse përmes mos regullimit të këtyre aktorëve, pra të këtyre profesioneve, presupozohet që krijohen boshlloqe për të bërë pasime parave. Po, me këto miratimet dhe amendimet që janë bërë sot, si pas rekomandimeve të Manival, i kemi mbyllune të gjitha boshlliqet apo hapsirat boshe nga ku mund kalon të pastrimi parave? Po, duhet të thënë që, se kam përshqypjen dhe nga diskutimet që ka pasur në kuvend, thelbi diskutimeve ka qenë miratimi, pra i kuadrit ligjor, plotësimi i boshllogjeve ligjore si pas rekomandimeve të Manivalit dhe të task force-s, dhe pjesa e zbatimit. Pra që do të thotë që ne edhe pse kemi një pjesë të akteve ligjore të miratuara, zbatueshmëria e atyre bën që të ketë një shkallë të rritur të pozitivit të Shqipërisë pasimit parave dhe që praktikisht vënë Shqipëria sot të jetë në një renditje me vëndet të tila si Botswana, Barbadosi, Zimbabwe, Jemeni, etj. Pra, që është një grupë vëndesh të cilat në ratë parë nuk ndodhe në Evropë dhe që kanë problemet të tjera më thella me qeverisjen. Sepse përveç, si thash, kuadrit i gjordë, duhet edhe një zbatueshmëri e mirë dhe nga pikpamja strategjike, si që dhe konsideron Manivali, shkalla e korupcionit dhe shkalla e penetrimit të krimit organizuar në sistemin ekonomik i cili nuk regulohet domosdoshmërisht vetëm përmes ligjit për pastrimin e parave, e bëjnë vendin që situash të ketë këtë performancë. Por, nga pikpamja ligjore, këto nga pikpamja përmirësimit të ligjit, përmirësimit, si thua, amendimet e parashikuara sot, janë në linjë me rekomandimet e Manivalit. Se çfarë rezultati, do të japin këto, ngelet për tu parë, sepse legjislacioni për pastrimin e parave ka, si thua, ka pasur përmirësime të vazhdueshme në vitet e fundit, por përsëri ne vendi jon ka pasur këtë performancë që sapo parashtrova. Çiko, ka disa aktor që prej kohësh përmendin një sektor në ekonomi ku qarkullohen më shumë parat e pista, edhe siç e përmendi edhe kryetari i Partisë Demokratike sot, ai është sektori i ndërtimit të paktën për opozitën. Edhe në disa çështje të ngritura nga prokurori të vendeve fqinje, vendoset theksi tek ndërtimet. Ndërko, po t'i referohem shpjegimeve që dha pa kohë më parë në komisionet parlamentare në kuvend drejtori për pastrimin e parave, a i bëri një shpjegim krejtësisht që nuk lidhet, në me nësaj përket bumit në sektorin e ndërtimeve, tha që shqiptarët kanë kuptuar në pandemi që jetojnë shumë gusht dhe prandaj kanë filluar të shtojnë kërkesën si për të ndërtuar nga ana e ndërtuesve dhe për të bler nga ana e blerësve. Ju si mendoni, sektorin ndërtimit është një vënd ku duhet vendosur lupa sot në Shqipëri? Që, do shta sektorin ndërtimit është a i që është mi dukshmi, për arsye sepse, si thosh, ka vizibilitet dhe manifestohet në ndryshimin e pamor që ne kemi përsa i përket qytetit e tjere tjere, por kjo më duket pak, nuk e kam dëgjuar të pjesin që ka të bëj me atë situa shpjegimin që ka të bëj me kuptimin e njerëzve në lidhje me hapsirat e jetesës për pandemin, por ajo që unë duat them, për shumë që mendoj që ka munguar në diskutimet e vazhdueshme, është që nuk ka situash një blerësim të theluar për të kuptuar arsyet e pasimit parave në Shqipëri dhe ndoshta kjo mund të jetë një refuzim për ta, për këtë sepse vetë Manivali rekomandon që për të adresuar këto mangësi strategjike të duhet që të bëhen blerësimet vazhdueshme të riskut të theluara për të kuptuar nga vjen rrezik, sepse ndonëse ky rrezik, si thuash, ndonëse miratimi ose përmirësimi i legjislacionit është diçka e cila duhet marrë a priori sepse është e verifikuar empirikisht
nga task force-a financiare dhe për këtë nuk ka nevojë që të verifikohet në Shqipëri. Vlerësimi i rrezikeve konkrete në kontekstin shqiptar është një proces që duhet bërë vazhdimisht dhe ajo duhet të udhëheqë edhe aspekte më specifike të legjislacionit, jo vetëm ato kutiza që në një farë mënyrë duhen plotësuar për arsye të rekomandimeve, po edhe zbatueshmërinë, sepse gjithë çështja siç e theksova dhe siç e theksojnë dhe raportet e Manivalit, po edhe raporti i Departamentit të Shtetit, po edhe raporti i Progresit i Bashkimit Evropian, është fakti që Shqipëria gjendet në këtë situatë me ekspozimin që ka ndaj pasimit parave, se ky pasaj manifestohet në ndërtim apo në fushat të tjera, kjo është çështje tjetër, për arsye në një masë madhe të zbatueshmërisë së kuadrit ekzistuar të gjithë, dhe këtu pastaj hyet tek probleme që janë tipike për administratën tonë, për kapacitetet, për ndërveprueshmërinë, për bashkëpunim, sepse një tjetër rekomandim ose një tjetër mangësi strategjike e evidentuar është mangësia e sekuestrimeve dhe konfiskimeve të mjaftueshme, të cilat do mbrinin në atë lloj balance të tillë psikologjike, saqë pastruesit e parave do të thonë që Shqipëria nuk është më vend i sigurt për të pasur para, se mund vi një ditë që do na i sekuestrojnë. Patëm operacione, patëm OFL-n, që edhe ato prona që sekuestroi pikërisht edhe në kuadër të luftës kundër krimit të organizuar dhe pastrimit të parave, i ktheu përsëri mbrapa, sepse s'kishin provat mjaftueshme që ishin ndërtuar apo siguruar me parat paligjshme. Kështu që nuk është se s'ka pasur tentativa, po me sa duket është çështje vullneti. Jo, flas pikërisht se kjo që tha ju sapo pikërisht e njëjtë gjë konfirmon, që do të thotë që përveç kuadrit ligjor, vlefshmëria ose përmirësimi i renditjes të Shqipërisë në indeksin ndërkombëtar do të vinte dhe rezultatet e saj do përmirësoheshin edhe nëse vendi përveç miratimit të kuadrit ligjor do kishte performancë më të mirë në këtë aspekt, e fakti që ka një prirje për të bërë pastrim parash në Shqipëri, siç dhe kanë evidentuar edhe operacionet e fundit të antimafias, është sepse si shifet si një vend në thonjza po themi sigurt, dhe kjo pasiguri rritet për grupet kriminale që ata i kanë parat për të pastruar, nuk bëhet fjalë se kanë bizneset e lishme, do të dekurajoheshin, pra nuk do ta merrnin thash këtë iniciativë, në qoftë do kishte një shkallë më të lartë suksesi për këtë përket të konfiskimeve të këtyre pasurive të paligjshme, të cilat, siç e thatë ju, OFL-ja tregoi që qoftë edhe në llojin e pronave të cilat u sekuestruan, qoftë edhe në target group, pra njerëzit të cilëve ju bë sekuestrim administrativ pa u lidhur domosdoshmërisht me dari kriminale, ishin persona të cilët ishin të tjerë dhe nuk thjesht ishte të sekuestruar nga policia për aktivitetet e caktuara, jo se aktualisht ishte evidentuar që të kryenin investime në ekonomi dhe që burimet e tyre të ishin të paligjshme. Pra do ishin në investime të kryera më herët, plus që kryesisht ishin ato mjete, pra gjëra të vogla, jo investime të cilat e rrisin volumin në shkallë të tillë si ky që juve përmendët në fushën e ndërtimit, por si thash mund të ketë fushat të tjera dhe ato që janë evidentuar janë edhe përdorimi i kriptomonedave për pastruar parat, që është një tjetër fushë risku, apo përdorimi i lojrave të fatit si formë për pastruar parat. E qartë. Problemi vështirë është e vështirë të flasim për një zgjidhje apo për efektet me njëhershme. Me gjitha të koha do të tregoj të pak dhe nëse gjitha këto amendimet që janë bërë sot ligjit për pastrimin e parave të miratuara në parlament do të japin efektet shpejt apo në një kohë më të gjatë akoma. Unë të falenderoj për të pak të në këto shpjegime që ne mund të bënim në një rrethan të tillë në një lidhje të drejt për drejt me Skype. Faleminderit zot Dyrmishi. Do të ecim më tej me një tjetër ngjarje që ka të bëjë me gjykatën kushtetuese, e cila sot ka publikuar vendimin e arsyetuar mbi lënien në fuqi të zgjedhjeve vendore të vitit 2019. Në konkluzionin që ishte prej 36 faqesh, trupa gjykuese ka argumentuar se ajo nuk ka kompetencë që të shqyrtojë proceset zgjedhore. Një mendim alternativ ka patur vetëm gjyqtarja Sonila Bejtja. Një muaj pas i mori vendimin për të lënë në fuqi zgjedhjet vendore të 2019.
Gjykata kushtetuese ka publikuar vendimin. Në 36 faqe arsyeton vetëm një argument, se gjykata themeltare e shtetit nuk ka kompetencë për të shqyrtuar çështjen e procesit zgjedhor, që shoqata e bashkive e ankimoi si antikushtetues. Në analizë të përmbajtjes së dispozitave kushtetuese, që lidhen me kompetencën e gjykatës nga njëra anë, dhe atyre që rregullojnë organizimin dhe funksionimin e qeverisjes vendore nga ana tjetër, vlerësohet se kompetenca e gjykatës nuk përfshin shqyrtimin e vlefshmërisë së zgjedhjeve vendore. I këtij mendimi kanë qenë 6 gjyqtar kushtetues që argumentojnë se kuvendi nuk u ka dhënë kompetencën për të qenë arbitër në procese zgjedhore. Legjislacioni i miratuar nga kuvendi, si kodi zgjedhor, ashtu dhe ligji për gjykatën, tregon një kuptim dhe interpretim të përbashkët që gjykata nuk duhet të jetë një arbitër i përgjithshëm i ankimeve zgjedhore. Bashkëngjitur është dhe mendimi vetëm e qasje më pro ankimuesve, i gjyqtarit Toni Labetja, e cila rëndit në arsyetimin e saj të gjitha rrethana në të cilat u zhvilluan zgjedhjet në atë kohë, që nga djegja e mandateve tek dekreti i dytë i presidentit, që nuk u botua në fletoren zyrtare. Mendimi im paralel është se kjo çështje e lidhur me kërkimin e parë të saj do të ishte e mundur të gjykohej në mënyrë shtëruese nga gjykata kushtetuese nëse do të ishte kërkuar kontroll kushtetues nga një prej subjekteve që vetë kushtetuta i përcakton si subjekt që legjitimohen si të tillë për kërkimet që lidhen me mosmarrveshje kushtetuese. Me publikimin e këtij vendimi, pritet që tashmë të shprehet me dekret presidenti Ilir Meta për vakancat në 6 bashki të vendit. Do flasim tani për problemin e përsëritur të artistëve të cirkut. Ministra e Kulturës duket që nuk e kanë mbajtur fjalën ndaj artistëve të cirkut kombëtar, për ta nuk janë siguruar kushtet minimale pas vendimit për nxjerrjen nga çadra në 20 tetor. Ata vazhdojnë të stërviten në hapësirën e mbetur në administrim në kushte skandaloze, pa dhomashveshje, pa tualete, një problem që gazetarët e redaksisë ABC-s e kanë ngritur her pas here që nga momenti që artistët e cirkut dolën nga çadra ku punonin më parë. Artistët e cirkut kombëtar ndihen të braktisur nga Ministria e Kulturës. Kushtet që ato ushtrohen, që prej mbylljes së çadrës me 20 tetor, janë skandaloze. Megjithëse kanë kërkuar në ministri disa herë se çfarë do bëhet me to, përgjigje thonë se nuk kanë marrë. Kemi dërguar emaile, kemi dërguar shkresa se ku jemi me procedurat, ku jemi me procedurat e rregullimit të ambienteve tona sepse janë normalisht në kushte jo normale dhe nuk mund zhvillohen dot as aktivitete. As për këtë nuk kemi përgjigje, jemi në pritje, po punojmë, por nuk po shohim as rezultat. Ministria e Kulturës Elva Margariti me 25 tetor deklaroi se do ketë një zgjidhje për tualetet e dhomat e zhveshjes. Tualetet në pjesën e projektit në pjesën po themi që po ndjek shpronësimin janë një hallk e cila do të gjejë zgjidhje së shpejti. Por kjo nuk ka ndodhur ende. Ne bëjmë aktivitet fizik, kështu që kemi domosdoshme të ndrohemi dhe të përdorim tualetet. Me pak fjalë ne jemi lënë arrest në kuptimin që përderisa nuk kemi gjërat bazike, çfarë pretendon ministria të ushtrojmë ne aktivitetin në mënyrë dinjitoze. Margariti premtoi se brenda muajit nëntor do ketë një zgjidhje përfundimtare edhe për truallin në bashkëpunim me bashkinë. Brenda nëntorit do t'i dorëzojmë Bashkisë së Tiranës të gjithë kërkesat për programin ton për evidentimin e hapësirës në zonat e reja. Është thënë nga Ministria e Kulturës që brenda nëntorit do jepë një zgjidhje të paktën në letra, por as zgjidhja në letra nuk është konkluduar akoma nga ana e Ministrisë së Kulturës. Artistët kërkojnë edhe një hapësirë për zhvillimin e jetës artistike. Ne ku duhet japim shfaqje? Sepse normalisht tek ajo shkolla atje nuk japim dot shfaqje siç japim kudion tek arena apo ndoshta edhe në një vend tjetër duhet gjetë një zgjidhje ku ne t'japim shfaqje sepse edhe ne kemi të nevojshme, po edhe fëmijët e Tiranës apo të çdo vendi tjetër ku do performojmë neve, nuk po gjetet një zgjidhje. Përmbarimi zbatoi vendimin e gjykatës duke mbyllur çadrën e cirkut kombëtar. Zëvendës Ministre e Shëndetësisë, njëkohësisht antare e Komitetit Teknik të Ekspertëve, zonja Mira Rakacolli, është me mua sot në mbrëmje për bisedën e mbrëmjes së sotme në Radar, që sigurisht do të fokusohet tek vendimet e fundit të Komitetit Teknik të Ekspertëve, nisur nga situata epidemiologjike në vend. Kanë marrë disa vendime sot Komiteti Teknik, zonja Rakacolli. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Si erdhëm deri tek këto vendime, që kanë të bëjnë me vaksinimin e detyrueshëm për disa kategori, përveç studentëve dhe pedagogëve, tani edhe punonjësit e administratës,
duhet që të vaksinohen me detyrim, po themi, dhe këto kushte do duhet i plotësojnë edhe bizneset private që kanë punëtor të pa vaksinuar. Pse erdhëm deri në këtë pikë? Atëherë, situata epidemiologjike e infeksionit SARS-CoV-2 në Shqipëri, siç e thamë edhe sot, live në mbledhjen e komitetit të ekspertëve, është një situatë e cila për një muaj mbetet pak a shumë njësoj me ulje të vogla, që natyrisht do duam që të shpresojmë që do të jenë tendenca në ditën e vazhdim, por që natyrisht nuk mund të presim pa analizuar. Por nuk kemi një përkeqësim. Përkeqësim, jo, nuk kemi. Megjithatë kemi një shtrëngim të masave, nëse mund ta konsiderojmë kështu. Nuk kemi një përkeqësim, por jemi në stinën e dimrit, kur dihet që infeksionet respiratore shtohen, ku jemi përpara një eksperiencë vendase dhe botërore që infeksionet në dimër shtohen, jemi gjithashtu edhe përpara një alerti të qarkullimit, tashmë është një alerti ngritur në mbar botën, të qarkullimit të një virusi të ndryshuar tashmë nga virusi bazal, nga virusi paraardhës, që ka shumë të permutacione, ka rreth 50 mutacione, nga të cilat 30 janë vetëm në proteinën spike, dhe që nuk dihet mirë akoma se kush është efekti këtyre mutacioneve, por që ka hipoteza që mund të jetë më i infektushëm, mundet që të jetë edhe t'japi edhe sëmundje me gravitet më të madh, ashtu si kurse janë ngritur edhe hipoteza për të gjitha opsionet efikasitetin, në për efikasitetin, efikasitetin e vaksinimit. Pra, natyrisht detyra është, detyra e komitetit është me ato njohuri që ekzistojnë ti para pri, jo vetëm ruajtje së kësaj situate të qëndrushme, por mundësisht zbutje së saj. Në analizat që janë bërë, është parë tashmë e qartë roli i vaksinimit. Pra, nëse kishim shumë të donat, ashtë që do ditë janë shtuar më shumë të donat, dhe në grafikët e bërë dhe në shifrat, e thëna është parë shumë mirë që sa i efektshëm është vaksinimi. Jo vetëm në drejtim të rënjes së shifrave, sepse po të krahasojmë me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, kur numri i testimeve ishte pak a shumë njësoj sa në këtë periudhë, numri i të infektuarve është shumë më pak. Dhe kjo patjetër që është këtu edhe numrin e humbjeve të jetëve. Po, natyrisht. Pra është më mirë. Po kështu, vetë CDC-ja, Qendra Kombëtare Kontrollit të Sëmundjeve, e ka thënë me shifra që vaksina mbron 84% shtrimet në spital. Pra ata, do të thonë, ndërsa ne në të shtruarit që kemi ne në spitalet tona, numrat tanë flasim për një numër ke 94%. A kuptoj. Janë ata që janë të shtruar, ata që janë të pa vaksinuar. Pra ata edhe ata të vaksinuarit, edhe kur sëmuren e kalojnë sëmundjen më lehtë. Shumë e qartë. Atëherë, në këtë situatë, çfarë duhet të bëjmë? Do të thonë që si duhet pa tjetër që të nxisim më shumë vaksinimin dhe që të ndërpresim. Të vaksinimi nuk është thjesht që mbron, nuk luftojmë vetëm për të mbrojtur individin. Pse më thatë që arritëm informimin që mbritëm për sëri të këtë detyri? O, ata shpjegojmë një herë që pse arritëm të kjo masa? Jo, arritëm të kjo masa, jo nuk e shpjegova, sepse mos bërja e vaksinus nuk është një mbrojtje vetëm për individin. Pra ne nuk po luftojmë që të bindim njerëzit që të jenë edhe që ata të mos e marin. Por, qarkullimi virusit në më bënë që të ndryshoj, virusit të ndryshoj. Pra, sepse virusit... Nga njëri trup në një trup tjetë. Po, do me thonë të ndryshoj dhe të bëhet një variant i cilët jetë më agresiv, pra nëse unë mbaj përgjegjësinë time dhe mbaj vetë përgjegjësinë që unë mund të humbë edhe jetën, dhe kjo është zgjedhja ime, do me thonë, tu nuk mund të kam përgjegjësi dhe për shëndetin publik, kam përgjegjësi pse duhet të infektohet ai që ka zgjedhur të mbrohet. Por, vaksinimi nuk e pengon infektimin, gjithsesi, dhe kjo është verifikuar. E pengon mjaft infektimin, nuk e ndërpret kretësisht, por e pengon dhe zbutja shmase. Pra, 84% të mbron nga smundja, dhe një kohësisht, natyrisht që të mbron, dhe sa po e thash, që numrit estimeve është njësoj, numrit pak a shumë njësoj, numrit infektuarve është shumë më pak. Pra, pa tjetër që e pengon infektimin. Nuk është e kemi, po themi zero? Nuk e bën zero, nuk ta eliminon mundësin e infektimit, por ta pengon shumë, ta pengon jashmase. Pra, mos vaksinimi,
dhe rekomandojmë vaksinimin jo vetëm për individin, por edhe në mbrojtje të shëndetit publik. Është një detyrim për shoqërinë përveç se për shëndetin publik patjetër, domethënë si është ajo që mbaron liria ime personale. Shumë e qartë, jam shumë dakord në këtë pikë. Fillon liria e tjetrit. Pyetja ime është pse përfunduam përsëri tek masat detyruese, me detyrim, duke vendosur data, duke vendosur afate, duke vendosur situata shtrënguese si testi negativ PCR çdo 5 ditë që sigurisht do të ishte i papërballueshëm për pjesën më të madhe. Jo, është mënyra që ne bëjmë. Funksionoi informimi në masë popullatës. Funksionoi deri diku, sa patëm atë vaksinimin 40% dhe pastaj pati një stopim. Vaksinimi vazhdon, jo, vaksinimi vazhdon, vazhdon njerëzit që të vinë. Të ritmit, po them. Po, vazhdon njerëzit që të vinë, natyrisht, por nuk në ritmet, siç e thash, ne po i para jemi në garë me kohën, si të thuash. Pra në momentin që jemi në garë me kohën, që duam që të paraprim stin të paraprim shtimin e infeksioneve në stinën e dimrit, natyrisht që kërkohen që të marrim edhe masa të tjera, sidomos kur dim që nuk ka edhe një virus që nuk e dim se si do të sillet në të ardhmen. Pra në 2-3 javë që do të vendosin, domethënë se si do të sillet ky virus në komunitet, dhe si do ta përballoj komuniteti shfaqjen e këtij virusi të ri. Pra, të vetmet gjërat që ne kemi në dorë janë vaksinimi, kemi detyrim si mbrojtjen e shëndetit publik dhe të bëjmë çfarë është më e mira në përputhje me ligjin e smundjeve infektive, të bëjmë ato detyrime që rrjedhin nga ky ligj për të mbrojtur shëndetin publik. Shumë e qartë. Në fillim ishin të detyruar të vaksinoheshin pedagogët edhe studentët dhe kjo ishte në fazën kur do të hapeshin universitetet edhe shkollat. Tani ky spektër po themi është zgjeruar, janë përfshirë edhe punonjësit e administratës. Edhe detyrim do të ketë edhe për gjithë punonjësit e marketeve, qendrave tregtare, administratës publike, edhe është një detyrim për gjitha bizneset që kanë të pavaksinuar. Unë nuk do ta thoja detyrim për të vaksinuar, po të ta thoshja detyrim për të krijuar një ambient të shëndetshëm. Pra, dhe ambienti i shëndetshëm, jo, nuk është një tajgjë, sepse ambienti i shëndetshëm për të vaksinuar. Jo, t'ia vëmë gjërave emrin si janë, jo kam frikë, sepse nuk kemi, domethënë kemi dhënë opsionin që të sigurohet ambienti i shëndetshëm, kemi dhënë dy opsione. Një opsion vaksinimin dhe një opsion që nëse do të vaksinohesh, duhet të vish, të jesh i shëndetshëm, të kesh një garanci që po hyn i shëndetshëm në këtë ambient. Pra, është dhënë opsioni. Është një kosto shumë e madhe financiare për çdo njeri. Normal, ai që e merr përsipër, pra, ke zhvend testi PCR. E ofron shteti, Instituti i Shëndetit Publik, testin PCR çdo 5 ditë falas? Jo. Që do të thotë? Jo, sepse ka vendosur e përpara situatës ose do të paguash para, të cilat dikush mund mos t'i ketë, ose do të vaksinohesh. Ka vaksinën falas. E kuptoj, është. Është vaksina falas, është mbrojtja e shëndetit, është mbrojtja e shëndetit publik. Dhe pasaj zgjidhja jote, zgjidhja ka gjithë. I keni dhënë një opsion falas, një opcion me kosto. Jo, kemi dhënë, nuk duhet bërë kështu, nuk mendoj që duhet bërë kështu. Jo, domethënë që të jemi të qartë. Pyetja ime në fakt nuk ishte kjo. Unë doja të dilja tek fakti që ne po mbrim në këtë situatë dhe me këto vendime që ka marrë sot Komiteti Teknik i Ekspertëve, në një farë mënyrë e testuam situatën me studentët dhe me pedagogët. Si rezultoi? A arritën të vaksinoheshin të gjithë, sepse në fillim u bë një kaos i madh, ishte rezistencë. Po më brapa filluan tolerantat. Keni frikë që do të ndodhi po kështu? Dhe tani? Shiko, në çdo vendim, ose në çdo iniciativë, ose në çdo proces i cili përfshin njerëzit, gjithmonë të gjithë nuk ka njerëz që të mendojnë njësoj. Pra, gjithmonë, do me thonë ka sfit, por ne besojmë gjithmonë që është më e mira që do të ndodhi, ashtu si sepse është për një të mirë fektjake, është për një të mirë të përgjithshme, ashtu si shnodhi me studentëve, siç e thatë ju, që në fillim pati rezistencë dhe pastaj sot çfarë shifrash ka studentët dhe pedagogët? Të vaksinimit. Ja, unë nuk i di mirë se sa janë, por kanë ecur mjaft mirë. Për shembull, këtë mjekësisë është jashtëzakonisht mirë. Është me teknike dhe nuk po kemi më absolutisht. Dhe da, nuk kemi absolutisht as edhe një lloj vatre, nuk kemi asnjë lloj infeksioni, as aty as te personeli shëndetësor. Dhe kjo tregon akoma më mirë vratë vlerën që ka vaksinë, por kështu kanë ecur edhe universitetet e tjera janë mjaft mirë. Si do të funksionojë pjesa për shembull për bizneset, për marketet, për supermarketet, për qendra tregtare, për bizneset që ju zhvend detyrim kjo gjë nëse kanë punonjës të pavaksinuar? Kush do t'i kontrollojë këto PCR-t negative që punonjësit duhet të paraqesin? Po, ajo pastaj do të jetë. Ajo është një organizim i brendshëm, siç kontrollohet maska, vendosja e maskës, siç kontrollojnë proceset e tjera, kjo është një gjë që kërkohet, po dhe një pjesë e mirë e personelit. Kur vendoset një
po themi, detyrimi, detyrimi vendoset... Një detyrim ka dhe një sankcion në momentin që dikush të kontrollon dhe ti se ke zbatuar. Detyrimin për ta zbatuar e kanë institucionet vetë. Pra institucionet vetë janë ata që sigurojnë që të kryhet procesi. E keni kalën përshtetrore, apo dhe privatet? Dhe privatet. Pastaj, a bëhet as bëhet kjo, do me thëmë për të kontroluar se si bëhet dhe për të monitoruar se kjo është se si shkon, atër janë struktura shtetërore, është inspektorati dhe strukturat e tjera që janë për këtë qëllim. Dalin në kontrol? A tjetër që dalin. Dalin. Po si jo, dalin vazhdimisht, dalin në teren. Vazhdimisht dalin. Sepse edhe kur po diskutoja pak ditë më parë me zonjën Silva Bino për situatën epidemiologjike, i kërkova një mendim nëse do të kishte nevoj për shtrëngim të masave me rezikun apo dyshimet që ka varianti i ri Omikron i COVID-19, më tha, ne masat i kemi, dhe i kemi të mjaftueshme, e rëndësishme është që ti zbatojmë. Edhe me sa duket ne i kemi masat në letër, po zbatueshmëria, mbase do të na vendosi në rezik. Edhe kjo zbatueshmëria në momentin që ngelet në ndërgjegjen e njerëzve, është pak problematike. Është vërtet. Mbase duhet të mblidhet një ditë komiteti teknik i ekspertëve me qeverinë, me institucionet tjera të kuptojnë si po kontrollohet zbatueshmëria e masave. Masat ne nuk jemi të kënaqur nga zbatueshmëria, por di që po punohet vazhdimisht dhe vazhdimisht ekipet e kontrollit të inspektoratit janë në teren, vazhdimisht bëjnë kontrole, por nuk mund të mendosh, mund të kesh një polic për një institucion ose një polic për një njeri ose një ekip me domethënë për një njeri. Kjo do bashkëpunim, kjo nuk mund të bëhet vetëm me shtetin. Kjo bashkëpunim sepse çfarë ndodh? Dhe kjo nuk shkon në një institucion, ti hyn aty dhe ku të kërkohet ta mbash maskën, ti hyn aty me maskë dhe sa bën 10 hapa e ul maskën. Atëre ose ai e kanë maskën masë zbatuar. Po pra ose vjen ato e mbajnë maskën këtu, shkon kontrolli OPV më një herë, domethënë mbulon hundën çfarë vlerë ka ky kontroll? Ai ka shkuar, e ka bërë. Në fillimet e pandemisë, do me thënë, kishte një loj ashpërsie të masave, kishte gjoba, kishte sankcione, dhe deri diku njerëzit si kur i zbatonin pak më me rigorozitet. Pastaj u lirua fare situata. Gjoba ka prapë edhe sankcione ka edhe gjoba ka, po është vërtet që njerëzit ose janë lodhur, ose mendojnë më tepër që vaksina i mbron edhe nuk do të kenë nevojë se ka humbur besimin e vendosja e maskave, do më ka diçka që ka ndodhur këtu patjetër, domethënë, që është edhe u bë gati 2 vjet pandemi, domethënë ka shumë faktor, por natyrisht përderisa çdo nuk mund të heqësh përgjegjësinë, domethënë natyrisht që duhet më tepër punë, natyrisht që duhet përderisa nuk është arritur kjo, gjithse kush duhet të shofi ato të vetë, nuk mund të themi që ne kemi bërë gjithçka dhe tash është vetëm me qytetarëve dhe nuk mund të bëhet gjë më tepër, patjetër që do të bëjmë gjë më tepër, sepse të gjithë e vëmë re që është kjo dhe për Omikronin, është vendosur rekomandimi i ndalimit të hyrjes së shtetasve të huaj, me histori udhëtimi brenda 14 ditëve të fundit në vendet Afrikë e Jugut, Kenya, Angola, Zambia, Botswana dhe Senegal. Kur hynë në fuqi? Që nga data 3 dhjetor. Nga data 3 dhjetor. Vetëm nga data 3 dhjetor, fillimisht do të shikohet to 3 javë dhe pas e mbas 3 javës ndoshta do të ketë edhe një vendim më të qartë nga shkencëtarët dhe do na duhet të marrim një vendim tjetër. Por gjithsesi vetëm ata që kanë pasur historik udhëtimi përpara datës 3 dhjetor, po themi në këtë dyjavshin e fundit ose në këtë muajin e fundit, do të ketë një identifikim të tyre apo një kontroll të tyre nëse do të paraqesin simptoma Covidi për të pasur që vendoset një masë, merren edhe masat për të zbatuar kjo masë. Dhe neve domethënë e kemi vlerësuar sepse data 3 dhjetor është nesër. Sigurisht. Prandaj domethënë kushdo që hyn nesër. Po paralelisht në Shqipëri mund të hyjë njerëz nga Afrika. Ju kanë hyrë asoj si në Europë. Kanë hyrë, nuk kemi ngata dim, ashtu si në gjithë botën që kishin hyrë dhe nuk dihej që kishin hyrë dhe vetëm kur u zbuluan pozitiv dhe u bë hetimi epidemiologjik, u pa që ishin raste që ishin të importuar, pra kishin pasur histori udhëtimi në Afrikën e Jugut. Kështu që natyrisht që kjo ka hyrë tashmë në anketë, pra kjo është pjesë e hetimit epidemiologjik. Çdo person i cili paraqitet i infektuar i merret historia dhe aty mund të dalë që ai mund të ketë pasur një histori me Afrikën e Jugut, dhe do themi që... Pa tjetër, ka raste për momenti që janë të dyshuar si mbartës të shtameve të Omikronit? Nga do dyshosh, nga mund të lindi dyshimi. Dyshimi që mund tjetë lindë nga shenjat. Shenjat janë paka shumë njësoj. Pra, nëse keni ju raste të identifikuara që mojë... Viruset janë dyshimi të lindë atëhere, kur je dyshimi mëjë matë të lindë atëhere, kur, po flasë do me thëmë për situatën, kur rezulton pozitiv,
ke një histori, në hitimit epidemiologjik të bie që ke një histori kontakti me persona që janë identifikuar me Omikron, ose që ke bërë një Afrikën e Jugut, ose në vëndet ku tashmë ky virus, do me thonë, është i identifikuar, atëre mund të lindi dyshimi. Por gjithsesi, ne po bëjmë edhe një sekuencim edhe të mosrave, do me thonë, që janë si pas një protokolli të një përzgjedhje, si pas një protokolli të thonë nga shoqata, nga qëndra europiane kontrolit të sëmundjeve, ose ECDC-a, në mënyrë do të marrë disa mosrat sekuencit, të njerëzve që kanë rezultuar pozitiv, do t'i çojmë për sekuencim, sepse kemi thënë që nuk bëhet sekuencim në Shqipëri, për të parë nëse ka. Pra siç po bëhet në të gjitha vendet e botës, pra po bëhet një lloj hetimi. Testohen sot njerëzit në shtet? Patjetër që testohen. Cilat raste testohen sot? Patjetër testohen të gjitha ato raste, domethënë ashtu siç ka qenë politika e testimit janë ngelur të gjitha, po e njëjta. Politika e testimit është ajo që ka qenë gjithmonë, pra të gjitha rastet që gjykon mjeku, domethënë që gjykon mjeku i familjes, që ka dyshime, domethënë që ka për Covid, patjetër që testohen me teste të shpejta apo edhe testo shpejt, edhe PCR, ashtu siç e gjykon mjeku i familjes, ashtu siç janë, siç është protokolli i përcaktuar për këtë qëllim. Për Omikronin nuk ka mbritur ndonjë udhëzim siç po diskutohet kohët e fundit edhe nga informacionet që vinë nga vendet që e kanë evidentuar Omikronin, që PCR-ja është më i rekomandueshëm për të përdorur për identifikimin e Omikronit në krahasim me testet e shpejta? Janë disa testet, si që e thashë në fillim, akoma gjërat nuk janë të sakta dhe gjithë historia jone për balljes me Covidin na ka të reguar që gjëra për të cilat i kemi rekomanduar, dhe mi ka rekomanduar shkenca si të thuash, mas e farë periude kanë rënë poshtë. Pra, përder virusin nuk është mirë i njërë, përveç strukturës të ti, që tashmë do me thënë njifet, nuk njifet gjë tjetër. Kështu që ka disa idera që disa testet të shpejta mund të mos e kapin, ka do me thënë që PCR-ja do me thënë suhet që e kap, çdo gjë do të shikohet dhe do të vlerësohet. E kuptoj. Zonja Bino kanë ngritur një shqetësim, që në fakt ka qenë një shqetësim edhe i institucioneve arsimore. Ka një shtim të rasteve në përshkolla dhe duket që shkollat për shkak të mënyrës se si bëhet mësimi edhe faktit që janë grup mosha të pavaksinuara, grup mosha të vogla, kanë filluar të jenë vatra të infeksionit. Kemi në një panoramë të qartë sot sa alarmante është kjo situatë? Sa shkolla kemi të mbyllura? Alarmante nuk është. Kjo do me thënë është rritur, do me thënë në pavarësisht se ka ngelur numri i do me thënë numri infektive dhe si që thamë është paka shumë njësoj në total, në përsa e përket grup moshave, ka një, po të krahasosh grup moshat me më përpara, kemi një rritje të përqindjes që zënë infektimet e grup moshave më të reja dhe edhe të nëzëzve të shkollave. Kështu që kjo është deri diku normale për një situatë epidemiologjike, ku dhe këtu duket roli vaksinimit. Por një kemi domethënë sepse nxënësit ata që janë për shkakun nxënësit në 12 vjeç nuk parashikohet të vaksinohen për momentin, për momentin mbi 12 deri në 16 vjeç janë ata të cilët mjekët i vlerësojnë që janë në situata imunitare të tilla që duhet që të bëjmë vaksinën. Dhe gjithmonë e kemi thënë me konsentin e prindit. E ka diskutuar Komiteti Teknik i Ekspertë dhe si do ta zgjidhi apo si do ta menaxhojë këtë situatën në shkolla, duke marrë parasysh që ato janë vatrat më problematike sot për momentin? Cila mund të jetë zgjidhja? Zgjidhja, kjo është mbrojtja nga infeksioni, kjo është zgjidhja, do me thjesht me vendosja e maskave, ashtu si që është rekomanduar, dhe si të thuash zbatimi atyre regullave të distanta, por te për të rëndësishme dhe te për efikase, do me thjesht po bëhet e njëta gjë, si që bëhet në të gjitha vëndet e botës, pra kjo nuk është një fenomen që po ndodhë vetëm në Shqipëri, kjo është një fenomen që po ndodhë në të gjitha vëndet e botës. Sigurisht. Dhe duke marrë, do me thonë, duke peshuar, do me thonë, për shumë, Austria bëri lockdown në një kohë që shkollat nuk i mbylli. Pra, u mbyllën punët, u mbëmë njërë zifton të punën nga shpia, nërsa shkollat vazhduan mësimin në shkollë. Që do të thot që ja pirën si arsimi... Potencialisht ka pak gjasa që të mbyllën shkollat për sëri, nëse shifra do të rritan. Gjithçka varet nga numrat. Gjithçka varet nga numrat. Do me thonë, si që ne kaluam një eksperiencë, do me thonë që kemi thonë që masat janë gjithmonë në lidhje me indikatorët epidemiologjik, me nivelin e infekcionit, me hetin epidemiologjik, dhe vendimi është gjithmonë në përputhje me to, nuk është në dëshirë ose në një diskutim që
kush fiton ato diskutim, domethënë, është gjithmonë një mendim. Kam parasysh që mund të ishte në bazë të disa shifrave të caktuara. Po, në bazë të shifrave dhe nuk ka një shifër të vetme, po ka një ndërthurje shifrash. Pra nuk mund të ketë një që të themi, po ndodhi kjo, do të jetë paqartë edhe një vendimarrje. Kjo e bën situatën jo të paqartë, domethënë bën të bën ato që situata është e qartë për momentin, dhe të bën ato që duhet të jesh çdo ditë, ta ndjekësh çdo ditë me vëmendje pa na shkaluar asnjë gjë, dhe kjo është ajo që bëhet çdo ditë në komitetin tonë të ekspertëve. Presim një me parashikimet potenciale, kur e presim periudhën më të vështirë, të paktën për sezonin e dimrit? Periudha më e vështirë natyrisht është periudha. Pretendohet që e kemi arritur pikun me nëntorin edhe fillimin e dhjetorit apo mund zgjasë edhe janarin? Nuk ka të bëjë me muaj, sa ka të bëjë me temperatura. Dhe temperatura tash po ulen. Temperaturat ulen, edhe virusi aktivizohet, mendohet, do paktën që, por edhe njerëzit rinë më të grumbulluar, rinë për një kohë më të gjatë brenda, do me thonë këshu që qarkullimi bëhet, do me thonë dritaret nuk hapen më si më përpara, do me nariset nuk bëhen më si më përpara, këshu që natyrisht që kjo periudhë, çdo periudhë e cila karakterizohet nga uli temperatura, është qëndrime në ambjente të mbyllura, gjithmonë është një periudhë e cila të bën që të mendosh që do kesh më tepër rrezikshmëri, ashtu si kurse mund të mendosh që duhet të jenë edhe periudhat e festave, domethënë që njerëzit do të jenë bashkë, grumbullohen, të mos dha tani ne duhet të zbatojmë ato se kemi thon i kemi në fuqi. E kemi po them që brenda familjes që do të ndodhi e kundërta. Do të rinë 20 veta ose 10 veta brenda një familja, domethënë familja që vjen familja e madhe kur mbledhet, si më thon familja e madhe, familja është, por gjithsesi vin nga ambiente të ndryshme, ndetja për disa orë bashkë e shton mundësinë e infeksionit, kështu që duhet kujdes. Kush do ta zëri vendin e Albana Ficos në Institutin e Shëndetit Publik? Pa, nuk e di. Nuk është vendosur akoma? Nuk e di, domethënë nuk e di dhe mendoj që rëndësi ka vazhdimësia e punës. Patjetër. Ishim kurioz për të ditur, domethënë kush do të jetë njeriu që do ta drejtojë këtë institucion që vazhdon akoma të jetë shumë i rëndësishëm sa kohë jemi në pandemi. Mirë, unë të falenderoj shumë. Falenderoj edhe për shpjegimet e masave të fundit që ka marrë Komiteti Teknik i Ekspertëve, sigurisht që janë masa që do të kemi mundësi të sqarojmë edhe të shohim se si do të zbatohen në vazhdim. Si, ka vend akoma për diskutime në studio sa i përket pandemisë dhe COVID-19-s për fat keq. Unë e falenderoj zonjën Rakacolli që ishte me mua sot. Nesër do takohemi përsëri bashkë. Takimi është si zakonisht në orën 19 në ekranin e ABC-s. Natën e mirë.